është përkujtuar në Vlorë një vjetori I vrasjes Major Ilir Ngresit, I rënë në krye të detyrës. Familjarët kanë pritur në shtëpinë e tyre miqtë e Ilirit të ardhur nga të gjitha qytetet ku Majori kishte shërbyer në polici. Në një vjetorin e vrasjes së Major Ngresit kanë nderuar familjen e tij, ministri Rendit Ilir Gjoni, drejtori I përgjithshëm I policisë Bilbil Mema, por dhe përfaqësues të politikës, deputetët Arben Malaj, Petro Koçi dhe Makbule Çeço. Gjatë paraditës miqtë të afërmit kanë bërë homazhe pranë varrit të Major Ilir Ngresit të vendosur në varrezat e dëshmorëve të qytetit të Vlorës. Ilir Ngresi u vra më 30 dhjetor 2000 pranë shtëpisë së tij në Vlorë pasi kishte marrë pjesë në një aksion të policisë që solli vrasjen e kriminalit nga Berati Ilir Jaupi. Major Ngresi pas vdekjes u shpall në Qershor 2001, qytetar Nderi I Beratit.